ai që ishte para gjykatës dhe seanca u shty, pasi kërkoi kohë për njohjen me aktet përpara se të vendoset për të shtuar apo jo çështja pra në gjykim në themel. Akuzohet se është mbajtur me padrejtë, të shfutur në kafaz, është denigruar e të tjera, por si mendoni që do shkojë çështja e tij tani në vijim? Tani përsa i përket të drejtës që ka çdo palë e proceduar apo çdo i pandehur, qoftë edhe një person i cili është në hetim, të drejtat procedurale penale janë të drejtat të cilat janë garantuar qoftë nga kushtetuta, nga konventa që është akoma më lart në hierarkinë e normave ligjore të Republikës së Shqipërisë, nga ligji i posaçëm që është Kodri i procedurës penale dhe jepet mundësi brenda një afati të arsyeshëm në raport me materialet, me provat që të njihet. Si mund dihet ai me gjitha të stok? Apo ndoshta i lejohet të futur në laptop për t'i lexuar si mund bëhet kjo? Kjo është një detyrë e cila është e prokurorisë dhe e gjykatës që duhet të krijojë të gjitha mundësitë ligjore në mënyrë që ai ta ketë të drejtë. Pra nuk mund të kufizohet. Ka pasur shumë raste, pra ne kemi parë rastin e zotit Beqa, i cili nuk ka pasur mundësi që të merrte gjitha ato materiale, ato ishin mundësi shumë të kushtuara. Diellën atje, po, diellën e qeli. Pra, kushtuan shumë, normalisht ka të drejtë, çdo qytetar ka të drejtë që të ketë akte. Pra nuk mundet t'i privohen, sepse këto janë shkelje të cilat e bëjnë të cënueshëm çdo vendim. Pra çdo vendim gjykate mund të prishet nga gjykatat më të larta, qoftë edhe nga ajo e gjykatës evropiane të drejtave të njerëzit. Kjo do të sjellë një kosto për të pandehurin, i cili nuk ka pasur mundësi për të bërë një mbrojtje efektive për avokatët e tij, për mundësinë që do t'i kufizohet, që do të thotë ai do jetë me një masë sigurimi arrest në burg ose qoftë edhe mund të dënohet, duke qenë se mbrojtja nuk ka qenë efektive. Pra këto janë të drejta të cilat janë të garantuara nga ligjet e konventat që ne jemi pjesë. Kështu që është e gabuar edhe rasti, pra kemi raste edhe të prokurorive zakonshme që qytetarët nuk komunikojnë të aktet, nuk i komunikojnë avokatit aktet, nuk i lihet koha e mjaftueshme, janë detyra të cilat i ka organi akuzës, ndonse organi akuzës të periudhë ka qenë shumë i ngarkuar lidhur me çështje të cilat ka stafi është i vogël, pra kemi shumë probleme të cilat ne i kemi trajtuar në mënyrë të vazhdueshme dhe është le të themi gabim edhe nga vendimarrja edhe nga gjykata nëse edhe nga prokuroria nëse nuk i ofron këtë mundësi. Natyrisht që edhe në momentin kur bëhet komunikimi i akuzës, prokuroria ka detyrën që t'i komunikojë të gjitha aktet. Gjë që nuk mundet ta çojë çështjen, pra nuk mundet ta marrë çështjen e ta çojë direkt në gjykim. Do t'i japi mundësi, do të presi kohë për njohje me akte dhe pastaj ta çojë çështjen në gjykim. Pra kjo është një fazë procedurale që prokuroria duhet të reflektojë, mundet që të shfuqizojë edhe vendimarrjen e tij për mbylljen e hetimeve, sepse ka kërkesa nga palët të cilat duhet të përmbushen dhe që nuk janë përmbushur gjatë fazës së hetimit. Prokuroria është një kuazi gjykat, ndonse ajo mbledh prova dhe ka detyrë që është organi i cili e provon ajo fajësinë dhe i thot palës në momentin që i komunikon akuzës, i thot tani më provo të kundërshtën. Dhe nëse jemi përpara faktit që jepet mundësia lidhur me kërkesat procedurale, prova që mund sjelli pala në gjatë hetimit, edhe pse janë mbyllur hetimet, dëshmitarët që mund të merren dhe një sër veprimesh të tjera hetimore dhe njohja e akteve e tjera me radhë, dhe nëse ne jemi në të gjithë respektimin e këtyre të drejtave të palës, mund të ndodhi që prokurori të dali në
konkluzioni që nuk kemi vepër penale dhe shkon e pushon gjykimin, shkon në gjykat, bën pushimin. Pra, nga ana teorike, kështu duhet të funksionojë për çdo proces, jo për zotin Belia, që është kryetari i Bashkisë Tiranë dhe ka një karrierë publike të gjatë, por duhet të jetë për çdo qytetar të thjeshtë i cili të cilit i garantohen ato të drejta nga kushtetuta, nga ligji proceduror penal, nga Konventa Evropiane e Drejtave të Njeriut dhe që nuk respektohen. Dhe ne këto janë probleme që ne i kemi ngritur çdo ditë. Pra unë si avokat, në targetin e grupit të palëve që përfaqësoj, janë shtresa e mesme dhe shtresa e cila është më poshtë, që do të thotë njerëz në pamundësi financiare, njerëz të cilët nuk kanë mundësi le të themi të përballojnë jetën edhe probleme ekonomike dhe duhen parë palët të njëjta, pavarësisht se është zoti Rama, zoti Veliaj, zonja Balluku, dhe mua tani më vjen mirë nga njëra anë që këta flasin për të drejtat e lirisë themelore të palëve në jetim të pasi po e përkojnë vetë. Po, këto janë probleme që ne kemi ngritur më parë, pra nuk është se ne këto probleme na dolën tani, për sa i përket të respektimit të procedurës, ndërkohë që ta tani janë vetë në pozitën e personit në hetim e të pandeurit dhe të dënuarit. Pra, të gjitha kanë të drejtat e tyre, edhe po ti jesh i dënuar, nuk do të thotë që je i dënuar edhe je të ka marrë jetën, pra ke të drejtat të cilat i garanton ligji për çdo status që mund të kesh. Kështu që fakti edhe këta që janë persona që është komunikuar akuza dhe ka shkuar në gjykatë, nuk do të thotë që këta janë fajtor, sepse është gjykata e cila do vendosi nëse je fajtor apo jo. Pra nuk e vendos prokuroria në fakt. Por nëse bëhet procedura në rregull, jepet mundësi palëve të sqarojnë pozitën dhe mundet që të ndryshojë edhe le të themi mendimi i